Njëri prej dy ndërmjetësuesve të Parlamentit Europian për ligjin e dekriminalizimit, Eduard Kukan, shprehet se droga është një problem gjigant në Shqipëri. Ai kërkon nga autoritetet që të tregohen të pamëshirshme ndaj këtij fenomeni për të mos rrezikuar imazhin ndërkombëtar të Shqipërisë. Çështja e drogës është një problem gjigant për vendin. Qeveria dhe autoritetet përkatëse duhet të tregojnë një qasje të pamëshirshme ndaj këtij problemi, sepse përndryshe do të ishte shumë e vështirë që të ndryshojë imazhin ndërkombëtar i Shqipërisë. Ku kanë thotë se e rëndësishme për Shqipërinë është edhe finalizimi i reformës në drejtësi, eurodeputeti kërkon që të mos humbet kohë dhe sugjeron që zbatimi i kësaj reforme të bëhet edhe me pjesëmarrjen e opozitës. Dëgjoj që tek tu ka ca probleme. Koha nuk pret, sepse progres raporti i Komisionit Europian publikohet në tetor dhe ne të gjithë do të dëshironim të shihnim një lajm të mirë për Shqipërinë, lidhur me çeljen e negociatave të antarësimit. Duke komentuar deklaratën e komisionerit Han për arrestimin e peshqve të mëdhenj, eurodeputeti Kukan thotë se deklaratat më të forta nuk janë të mjaftueshme për ta provuar zbatimin e gjithë legjislacionit, por rezultatet konkrete do të ndihmonin shumë.